Nga 7 aktivistë, Feriza Jas është gjendë në listën e vetëvendosjes si kandidat për deputet në Parlamentin e Kosovës, është edhe Gjevat Sallahu nga fshati Zllatari Ferizajt. Sallahu shpreh se kontributin e tij që ka dhënë gjatë 3 viteve si asambleist në kuvendin komunal, nëse i merr votat e duhura, tani do ta ngrisë në nivel tjetër, në atë të përfaqësimit të Ferizajt në kuvendin e Kosovës. Për mua do të thotë që mu ka dhënë një hapësirë, cilën do ta shfrytëzoj që bëhet njëjtën angazhim do ta bëj siç e bëj si antori kuvendit që 3 vite në kuvendin komunal Ferizaj dhe njëjtën angazhim do ta bëj që problemet dhe zërin e qytetarëve ta ngresë në nivelin qendror. Sallahu tha se është i kënaqur me listën e kandidatëve të propozuar për deputet nga subjekti i tij dhe se pa marr parasysh cili kandidat nga Ferizaj do të jetë i votuar, ai do të ngrisë shqetësimet e qytetarëve të Ferizajt. Sa i përket emrave në listë, ata i ka zgjedhë Këshilli dhe padyshim që jemi kënaqur me ata që janë. Një pjesën tjetër e ka zgjedhë, një pjesë tjetër e ka zgjedhë Këshilli qendror dhe jemi kënaqur për ata. Pa pas kurfarë dyshimi natyrisht që kjo pa marr parasysh si përfundon, jemi kënaqur që ne jemi pjesë e lëvizjes dhe do të ngrisim çështjen e qytetore në vilin qendror, pa marr kur parasysh kush nga ana so arrin. Përveç Sallahut, deputet për kuvendin e Kosovës nga lëvizja vetëvendosje në Ferizaj janë Faton Topalli, Bashkimi Sini, Valon Ramadani, Emroshe Gjemaili, Shyqeri Hyseni dhe Shpend Hysaj.